Parazgjedhore. Qyre treni nuk nxinet minutën e fundit se ti. Në fakt nuk ik treni. Nxinet kanjëherë. Nuk ik treni, po vonohesh ti se e ka orarin e Ama në fillim niset pak si ka dalë edhe mas që të niset mund me hy. Ka mundësi. Mendoj që zoti Kurti. Ekziston mundësia zoti teorike. Kurti Që nga 28 dhjetori ka menu, ka dëshiru dhe ka besu që do t'i merr tri pozitat vetë partia vetë. Pa pas asnjë marrëveshje politike me asnjë subjekt politik. Dhe janë mbetë edhe 4 ditë, po mi pas edhe 400 ditë, zoti Kurti nuk e jep mundësinë partive opozitore me e propozu një kandidat që e mbështet edhe lëvizja Vetëvendosje. Prandaj vendi do të shkojë në ta zgjedhje Sadik, dhe aprovojnë, president pra, që ta aprovojnë, jo se nuk mundesh duhet me e faj. provu, Se nuk mundesh me e problemi është faj provu tash. se ndëgjova zotin profesorin e nderuar zotin Muja, që tha gjithë kohën mirë është me e provu edhe opozita dhe me e kqyr çka po bën Vetëvendosje. Nuk ka më kohë mu provu. Partitë janë pozicionu. Partia Demokratike ka thonë, unë përfundoj kontributin tim për presidentin. Veç se kjo është Dhe- shumë diskut.